Bashkimi Demokratik për Integrim prezantoi Bujar Osmanin si kandidat të tij në zgjedhjet presidenciale të Maqedonisë së Veriut që mbahen në 24 prill. Ishte kreu i BDI-s Ali Ahmeti ai që njoftoi për zgjedhjen e Osmanit, i cili ka spikatur tashmë si një politikan i matur, dhe këtë e bëri përmes një video mesazhi ku bënte thirrje për unitet, për të thënë sipas tij jo Rusisë dhe po Europës. Osmani është aktualisht ministër i punëve të jashtme, shqiptari i parë që e mori këtë post në vendin fqinj, dhe është paraqitur në mjaft raste si një figurë përbashkuese. Bujar Osmani ka treguar veten në skenën vendase dhe atë ndërkombëtare. Ka triumfuar në betejën kundër Rusisë dhe ka qenë pjesë e ekipit tonë për ndryshimin e kushtetutës, antarësimin në NATO dhe nisjen e negociatave për antarësim në BE, tha Ahmeti, duke e rreshtuar disa prej cilësive të nënkryetarit të BDI-s. Ahmeti paraqiti gjithashtu kërkesën që zëvendës presidenti i Maqedonisë së Veriut, së bashku me presidentin në të ardhmen, të zgjidhen nga kuvendi dhe jo në zgjedhje të drejtë për drejta. Vetëm në këtë mënyrë, tha ai, do të mund të arrihet që Maqedonia e Veriut të ketë një president konsensual. Me Osmanin e po nisim referendumin më të rëndësishëm të kohës dhe betejën e radhës për të fituar besimin tuaj që ta zgjedhin presidentin në parlament me 2/3 e votave, u shpreh kreu i BDI-s. Lidhja social-demokrate në pushtet Sakaq njoftoi se kandidati i saj për zgjedhjet e prillit do të jetë presidenti aktual Stevo Pendarovski.